Bota mendon se e njeh Yemenin, një emër I lidhur me tituj për luftë, uri dhe pikëllim. Por, po sikur kjo të jetë vetëm gjysma e rrëfimit, po sikur për te I zhurmës të ekzistojë një Yemen tjetër. Një Yemen që nuk shkruhet në lajme të ngutshme, por gdhendet në gur, përshpëritet në lutje dhe lulëzon në vende që asnjë hart nuk guxon t'i përmend. Një tokë ku qytetet ngrihen nga balta, ku malet ruajnë histori më të vjetra se shkrimet e shenjta. Ky nuk është Yemeni që keni dëgjuar. Ka vende të paprekura sa nuk të duken më si tokë. Vetëm 249 kilometra larg bregut jugor të Yemenit, e përkundur nga deti arabik, shtrihet Sokotra, një ishull aq surreal sa I përket më shumë mitit se sa gjeografisë. Si lindi një botë e tillë? Shekuj izolimi e kthyen Sokotrën në një kapsul biologjike kohe. Më shumë se 1/3 e bimësisë së saj nuk gjendet askund tjetër në planet. Më e famshmja është pema e gjakut të dragojit. Emri I saj është I lashtë, Drakaena cinabari, por njerëzit e thrasin thjesht pema e gjakut të dragojit, që ngrihet si një ombrell e shqyrë nga një qiell I harruar. Ajo shtrin degët mbi pllajën me erë të Diksamit, kuret rrëshqasin ulët dhe heshtja ngjitet pas gurit. Banorët tregojnë se këto pemë dolën nga gjaku I një dragoji të plagosur, rënë në një betejë të lashtë. Çdo prerje në lëvore ende loton të kuqen. Një rrëshirë e trash e përdorur për shekuj për të shëruar plag, për të lyer shenja të shenjta dhe për të thirrur mbrojtje kundër frymeve të shkretëtirës. Por forma e pemës nuk është rastësi legjendash. Në këtë lartësi gëlqërore dhe mjegullash, uji është I rrallë, dhe gjaku I dragojit ka mësuar të pi nga ajri. Kurora e gjerë kap mjegullën, duke kthyer pika të imta në ujin që I duhet për të mbijetuar. Disa thonë se këto pemë qëndrojnë prej shekujsh. Kur era përplaset në kurorat e tyre, të vjetrat përshpëritin, si një kujtesë që merr frymë. Por Sokotra nuk është vetëm gur dhe heshtje. Në skajin perëndimor shtrihet plazhi Shawab, një shërit rëre I bardhë, aq I pastër, sa duket I paprekur nga koha. Nuk shkohet me rrugë, vetëm nga deti, dhe ndonjëherë delfinët notojnë pranë varkës. Vendasit thonë se është shenjë mirë, deti do të jetë bujar, rjeta do të mbushen dhe era do të mbetet e butë. Peshkatarët nisën në agim, me rjeta të qepura me dorë dhe këngë, po aq të vjetra sa baticat. Para çdo udhëtimi, ndezin zjarrën në rër, jo për ngrohtësi, por për bekim. Këtu deti nuk është thjesht vend ku kapet peshku, është një frymë e gjallë. Nëse Sokotra është vendi ku natyra mban mend, atëherë Maribi është vendi ku kujtesa kthehet në gur. Në zemër të shkretëtirës së Yemenit, ku nxehtësia dridhet dhe era sjell himne të harruara, gjenden mbetjet e një tempulli që qëndroi I varrosur për më shumë se 2000 vjet. Mahram Bilkisi, tempulli I perëndisë së hënës dhe zemra e shenjtë të mbretërisë së lashtë të Sabës. Sot, arkeologët e njohin si tempulli I Banit, një emër I mbështetur në shkencë, por që ende jehon me mit. Nga pluhuri ngrihen 7 shtylla gjigande, të gryera, por kokforta, sikur ende mbajnë peshën e një tregimi shumë të madh për të rrëzuar. Banorët I quajnë tempulli I mbretëreshës së Shebës, sundimtare legjendare që sipas përshkrimit dhe gojdhënave kaloi toka të mëdha për të takuar mbretin Solomon. Legjenda po e vërtet, kujtimi I saj rri në këtë gur, I qetë, por I palëkundur. Sipas traditës, ky nuk ishte vetëm tempull, ishte një port mes të vdekshmes dhe hynores. Një vend ku temjani digjej ditë e natë dhe ku priftërinjt dishtin ciklin e hënës si një orë hynore. Bishkrime në shkrimin e Lash Sabean ende ndjekin muret, duke dëshmuar për një qytetërim të ndërtuar jo mbi luftë,
por mbi rrjedhën e Temjanit dhe mirës përtej kontinenteve. Për më shumë se 2000 vjet, Ra mbuloi këtë tempull, duke ia fshehur sekretet botës. Vetëm në shekullin e kaluar nisën gërmimet që zbulojnë madhështinë e tij. Me çdo kolon të nxjerr, një copë tjetër e rrëfimit kthehej. Dhe prap, era lëviz në rrënoja si një zë tepër i lashtë për tu emërtuar. Ajo mund të jetë legjend, Perëndia hënës mund të jetë harruar, por këta gur ende kujtojnë. Qëndroni mes shtyllave në muzg dhe mund të ndjeni shkëtëtirën teksa shprish fijet e kohës. Ajri ka një shi kripe e rëshire, sikur karvanat e dikurshëm sapo kanë kaluar. Hijet zgjatën mbi gurët e gdhendur si lutje fantazm dhe heshtja gumëzhin me një energji më të vjetër se shkrimet e shenjta. Këtu, miti dhe historia nuk ndahen. Çdo kokër rëre është një fragment i një mbretërie që dikur studionte yjet për të llogaritur kohën dhe tregtonte me vende të largëta të botës. Por kujtesa nuk ka gjithmonë nevojë për gur që të mbijetojë. Donjëherë ajo mbahet me balt dhe me duar, e trashëguar jo në shkrim, por në mënyrën si ndërtohen muret dhe si përshpriten lutjet para shiut. Përpara nesh është Haid al-Jazili, një fshat që ngjitet pas shkëmbinjve sikur të ngjitej pas vet jetës. I mbërthyer të një monolit gjigant në zemër të Wadi Dawanit, fshati i Haid al-Jazilit duket më pak si diçka e ndërtuar dhe më shumë si diçka e rritur nga toka. Nga lart, shfaqet si një grumbull shtëpish ngjyrë rëre, të vendosura njëra mbi tjetrën, si koral i fosilizuar. Të ngjitura në maj të një shkëmbi të madh që del nga dyshemeja e luginës. Nuk ka porta madhështore, nuk ka rrugë të dukshme, vetëm heshtje, shkëmbinj dhe ritmin e ngadalë të mbijetesës. E bërë krejtësisht nga tulla balte dhe gur, fshati ka qëndruar këtu për shekuj, i ekspozuar ndaj përmbytjeve të befasishme, kohës dhe gërryrjes së ngadalë të izolimit. E ndërtuar lart për t'ju shmangur përmbytjeve që dikur përshkonin luginën dhe për të vëzhguar pushtuesit shumë përpara se të afroheshin. Këtu, muret janë buroja. Kashta dhe kujtesa përzihen në balt, punohen me duar vit pas viti. Çdo çarje mban një rrëfim, çdo çati është një lutje për një stin tjetër të thatë. Edhe hollësitë më të vogla marrin frymë me mbijetesë. Trarë drurit të prerë nga palma të ralla, dyert të gdhendura me forma të thjeshta gjeometrike dhe dritare të ngushta, jo për shfaqje, por për hije dhe mbrojtje. Kur bie muzgu, i gjithëve në banimin dizet me ngjyrën e argjilës së pjekur. Një prush i butë përballë shkëmbinjve që errësohen dhe lugina jehon me ezanin që ngjitet lart si fije mes tokës dhe qiellit. Thonë se lugina harron shumë gjëra, por jo njerëzit që guxuan të jetonin mbi të. Këtu, jeta nuk vazhdon përmes monumenteve, por përmes përsëritjes së qetë të veprimeve të përditshme, përzierjes së baltës, arnimit të mureve dhe besimit se shkëmbi nën këmbë do të mbajë edhe një brez. Në atë ritëm të mbijetesës, fshihet një e vërtet më e qëndrueshme se rezistenca e gurit. Jo e gdhendur në përmendore, por jetuar heshturazi, dit pas dite, në një tokë që bota pothuajse e ka lënë pas. Në një lugin pluhuri dhe guri, ku shumica e qyteteve ngrihen për tregti ose luftë, një qytet ngrihet për lutje. Nga lart, tarimi shkëlqen si një vegim. Një qytet i vogël në shkretëtir, pothuajse krejt i bardh, i mbështjell me heshtje dhe diell. Nuk janë muret e bardha që e bëjnë të shenjtë. Është fakti se sa shumë prej tyre përshpërisin të njëjtin emër për Zotin. Mbi 360 xhami për një qytet që mezi shtrihet sa një shëtitje e mëngjesit. Përse kaq shumë? Disa besojnë se u formuan nga njerëz që erdhën jo për të pushtuar. Ishin dietar, mistik dhe pelegrin që ndoqën aromën e Temjanit dhe qëndruan për Kuranin. Për shekuj,
Tarimi ka qenë zemra e dijes islame në Yemen, vendi ku bijtë e fisëve të shkëtëtirës bëheshin imam, dhe ku etrit i dërgonin fëmijët jo në pazar, por në xhami. Sidomos, minarja Al-Mihedar, që ngrihet rreth 49 metra në qiellin e thatë të shkëtëtirës, ndërtuar krejtësisht me tulla balte të thara në diell, pa hekur, pa çimento, vetëm argjil, dritë dhe besim. Brenda, ritmi i recitimit ende jehon, i butë, i qëndrueshëm, i pambarim. Por Tarimi është më shumë se xhamit e tij. Është një qytet ku çdo cep rruge ruan një bibliotek, ku do shkrimë qindra vjeçare ende lexohen në dritën e qiririt, dhe ku trungjet familjare lidhen me shokët e profetit. Rrugët jashtë janë të qeta, pothuajse pa peshë. Në muzg, ezani ngrihet, por ajo që vjen pas është edhe më e butë. Tingulli i dhikrit i endur brenda heshtjes. Edhe tregjet lëvizin me përmbajtje, erza, hurma dhe mallra të thjeshta, të shtrira pa zhurmë e pa kaos. Sikur vetë tregtia të përkullet përpara ritmit të devotshmërisë. Udhëtarët thonë se Tarimi duket më pak si një qytet dhe më shumë si një faltore pa mure. Një vend ku feja derdhet në jetën e përditshme, pa kufi mes të shenjtës dhe të zakonshmes. Dhe megjithatë, me gjithë devotshmërinë e tij, Tarimi nuk është i ngrirë në të shkuarën. Dietarët e tij udhëtojnë nëpër botën islame, duke çuar trashëgimin shpirtërore të Yemenit në Kairo, Damask, Xhakartë, edhe kur vetë qyteti mbetet i ankoruar në lugin, i pandryshuar në thelb prej shekujsh. Këtu, në ndjellin e shkëtëtirës, koha duket më e ngadalt, e shtrirë nga lutja dhe kujtesa. Jo të gjitha qytetet janë bërë për të pushtuar hapësirën. Tarimi është nga ato vendet të ralla, të ndërtuara për të zbritur për brenda, në kujtesë, në lutje, në qetësinë e përjetshme të besimit. Pse është thjesht balt e tharë në diell, e grumbulluar në 9 kate në mes të shkëtëtirës? Shibami qëndron sikur vetë rëra të ketë mësuar të ndërtojë. Shpesh quhet Manhattani i shkëtëtirës, por ai emër përshkruan vetëm lartësinë, jo historitë dhe shekujt brenda. Duke u ngritur drejt nga dyshemeja e shkëtëtirës, Shibami nuk është i gdhendur në male dhe as i strehuar nga shkëmbinjt. Kull pas kulle, prej balte të tharë në diell, që ngjiten 7 deri në 9 kate lart, sup më sup si një pyll argjile. Për më shumë se 5 shekuj, këto kulla kanë duruar kohën për mbytjet dhe luftërat, jo të lidhura nga guri, por nga duart, kujtesa dhe detyra e heshtur e kujdesit. Në Shibam, ta mbash ndërtesën në këmbë, do të thotë ta mbash të shkuarën gjallë. Shkallët përdredhen ngushtë mes mureve të baltës, duke ndjekur shtigje vertikale si vena në argjil. Dhomat grumbullohen, nuk shtrihen, të ngushta, me hije, të freskëta, të menduara për të mbijetuar vapës pa energji elektrike. Çdo ndërtesë anon pak drejt tjetrës, duke ndar hijen, duke formuar një gjeometri të dendur, si një kështjellë shkëtëtire e bërë nga frymë dhe ekuilibër. U projektua të zgjas dhe pas 500 vitesh, muret se kanë humbur vlerën e tyre. Nga qatit, lugina e Hadramautit hapet gjerë mbi shkëtëtirë, dikur korridor jetik për karavanet e Temjanit dhe Mirës që lidhin Arabin me Mesdheun. Në lindje të diellit, kullat kapin dritën si ari i butë. Në muzg, rrësohen në ngjyrën e tokës së shkëtëtirës, të ku përzirë sërish me dheun që i lindi. Këtu, çdo hap zbulon një arkitekturë të gjallë, e brish në tokë, e palikundur në shpirt. Një qytet i ruajtur nga duart e qëndrueshme të atyre që nuk pranojnë ta lënë të zhduket. Për të huajt mund të duket i brisht, e megjithatë për shekuj, ky qytet i brisht ka qëndruar përballë përmbytjeve dhe stuhive që fshin qytetet të tjera. Mbijetesa e tij është një sfidë e qetë, provë se balta, kur frymësohet nga besimi dhe përkushtimi, mund t'i zgjas perandorive. Çfarë Shibami ndërtoi për të zgjatur, Seuni e ndërtoi për të sunduar. E njëjta tokë, të njëjtat duar, por një ëndër tjetër,
jo mbietes, por shkëlqim. Një pallat jo i gdhendur në mermer, por i shtypur nga balta, i lyer në të bardhë dhe i bërë për të qeverisur. Ky është pallati Seun, struktura më e madhe në Hadramaut. Kullat e tij ngrihen si valë të ngrira mbi qytet. Fasada të ndryshme përballë arit të zbehtë të shkretëtirës. I ndërtuar krejtësisht me tulla balte të thara në diell, të larë me gëlqere të bardhë. Diku ishte zemra politike dhe administrative e sultanatit të Katirit, një mbretëri që tani ka ikur, por kur nuk është shirë plotësisht. Nga larg, duket pothuajse i pabesueshëm, forma të guximshme, vertikale, monumentale. Brenda, drita rrshet përgjatë korridoreve me harqe dhe tavaneve të pikturuara, disa ende të shënuara me motive florale dhe kaligrafi kuranore. Sot, pallati shërben si muze, duke mbajtur kujtesën e rajonit në Qelç dhe Heshtje. Por në muret e tij ende ndjen ritmin e hapave që dikur nxitoshin nga politika. Ritualet dhe ditët mbretërore tashmë të zhdukura. Në sallën qendrore hihet shtrieshin gjatë mbi dyshemet me pllaka, sikur të ngurrojnë të largohen. Ai nuk merr frym si diçka e gjallë, ai qëndron si diçka e shenjtë. Jo thjesht një pallat, por një kujtesë pushteti e ngulur në mure që refuzojnë të harrojnë. Megjithatë, pallati i Seunit është më shumë se madhësia dhe shkëlqimi i tij. Brenda dhomave gjenden gjurmë dekretësh mbretëror, të nënshkruar dikur me nxitim, bankete të mbajtura në dritën e fenerëve. Vendime që frymësuan luginat për te mureve. Çdo balkon dikur shikonte poshtë kortezhe. Çdo shkallë dikur mbante peshën e sundimtarëve që kthyen baltën në madhështi. Edhe sot, në oborret e tij, dihet një heshtje e rëndë me kujtesë. Muzeu shfaq armë, stoli, dorëshkrime, fragmente të një mbretërie të ruajtur, jo në legjend, por në objekte të brishta të qeverisjes së përditshme. Muret e zbardhura me gëlqere, edhe pse të rrahura nga dielli dhe rëra, ende shkëlqejnë lehtë, sikur të mos duan të dorëzojnë dinjitetin e tyre. Pallati i Seunit nuk qëndron vetëm si monument, por si dëshmi se edhe mbretëritë e ngritura nga dheu dhe gëlqerja mund të projektojnë një fuqi që jehon përmes shekujve. Muret e bardha të Seunit zbehen, madhështia e tyre e qetë tretet në mjegullën ngjyrë qelibari të maleve Haraz. Përpara, toka ngrihet në rrudha të thepisura guri. Këtu, ku jehonat e pushtetit janë shuar, mbijetesa tregon një histori më të mbret. Shkëmbim të zhveshur dhe shtëpi që duket sikur janë rritur, janë ndërtuar, duke ngritur nga kocka e malit. Lart në këtë varg të ashpër, Al Hajara ngjitet pas një gremine, si një vegim i gdhendur në gur. Shtëpit i kapen shpatit, sikur graviteti të ishte mashtruar. Nga larg, fshati duket sikur mbin nga shkëmbi, duke sfiduar stuhit, tërmetet dhe shekuj erozioni. Si i fiksuan njerëzit, qindra vjet më parë, shtëpi të tëra, mbi mure shkëmbore pa mjete moderne. Përgjigja është një martesë mes zgjuarsisë dhe mjedisit. Çdo shtëpi u ngrit me gur të prerë me dorë, të vendosur pa llaç, por të kapur aq sakt sa muret kanë qëndruar mbi 3 shekuj. Parvazet natyrore u bën themele, duke krijuar struktura të ndërthura që thithin dridhjet dhe rezistojnë rrëshqitjeve. Guri i trash i mban brendësitë të freskëta në verën përvëluese dhe të ngrohta në netët e akullta. Ndërsa rrugicat e ngushta kanalizojnë erat e malit si ventilim natyror. Çdo blok u tërhoq lart në shtigje të pjerta e dredha vetëm me forcë njerëzore. Një arritje që pasqyron vendosmërinë e familjeve që zgjodhen të jetonin në këto lartësi. Brenda, fshati ndihet si labirint, shkallë që ngjiten mes taracave, hyrje të gdhendura drejtë në shkëmb, dhe çati që shërbejnë si rrugë për të shtëpia tjetër. Jeta shpaloset vertikalisht, e qepur fort pas gurit. Brezat këtu e kanë matur kohën jo me kalendar, por me stinët e shiut dhe korrjes. Jetët e tyre ecin sipas ritmit të malit, më të forta se betoni modern,
Arkitektura vendase e El Haxharës dëshmon se bukuria dhe qëndrueshmëria mund të ngrihen nga peizazhi më i ashpër, kur mjeshtria njerëzore dhe natyra takohen, dhe kur muzgu vendoset, fshati ndriçon në qelibar të zbehur, duke u shkrirë me shkëmbind, derisa duket më pak një vend i bërë nga njerëzit dhe më shumë një pamje që mali vendosi ta ruaj. Shtigjet dredhojnë më thellë në malet Haraz, ku kreshtat ngrihen si tehe nga toka dhe ajri hollohet, i përzirë me aromën e gurit dhe të qiellit. Vendasit e quajnë këtë botë Jebel Haraz, shkallët drejt qiellit. Një emër i fituar jo nga mitet, por nga pamja e shpateve të tëra të gdhendura në hapa të gjelbër që ngjiten. Nga larg, terracat ngrihen si lot të pafund, secila e prerë me dorë për të kapur shira të rrallë dhe për të mbajtur ara me drithra e kultura. Fshatrat rrin pezull përgjatë kurrizeve, shtëpit prej guri të lidhura me shtiqje të ngushta që ngjiten në lëkurën e malit, duke u dredhur si vena jete mes rreve. Këtu, bujqësia është akt saktësie dhe sfide. Brezat të tërë i kanë formsuar këto terraca nga shkëmbi i zhveshur, duke ngritur mure guri të thatë për të mbajtur tokën e brisht, duke nxjerrë ushqim nga një tokë që s'duhet të jepte asgjë. Uji marrë nga mjegullat që kalojnë dhe nga stuhitë e shkurtra të malit ngrihet lart me dorë dhe ruhet në cisterna të fshehta. Në agim, malet marrin frym në dritë argjendi dhe terracat zgjohen në heshtje, të thyer vetëm nga rrjedha e ngadalë të përrenjve të padukshëm. Në këtë botë të varur, muret prej guri nuk mbajnë vetëm tokë, por edhe sheku i durimi. Çdo terracë është një marrëveshje e qetë mes tokës dhe qiellit. Nga lart, terracat valëzojnë mbi shpatet si dallë të gjelbra, të ngrira në mes të lëvizjes. Çdo kthes është firmë e këmbënguljes njerëzore, e gdhendur në mal. Jeta këtu matet me hapa, duke u ngjitur nga një terracë te tjetra. Edhe hollësitë më të vogla tregojnë përshtatje, shtëpi me mure të trasha guri për t'u ankoruar kundër erave. Çati që shërbejnë si tharëse të korrjeve, cisterna të gdhendura thellë në shkëmb për të ruajtur shiun e çmuar. Jebel Harazi dihet më pak si tokë bujqësore dhe më shumë si një ëndër ekuilibri, ku graviteti duket se luhatet dhe malet shkrihen pa kufi me qiellin. Rruga zbret nga lartësitë në një fushë nxehtësie dhe heshtje, ku rënojat e Zabidit dalin si një shkrim i zbehur mbi tokë. Dikur një qendër e ndritshme dijes islame, qyteti tani qëndron gjysmë i fshirë, muret e tij të lashta të rënuara nën peshën e erave të kripura dhe neglizhencës. Shekuj më parë, Zabidi kishte më shumë se 80 medrese, ku teologjia, shkenca dhe arti debatoheshin në dritën e llampave me vaj. Dietarët e tij formsuan mendimin në mbar nga dishullin arabik dhe rrugët e tij dikur rrihnin me ritmin e recitimit kuranor dhe shoshërimën e sandaleve të studentëve. Sot, qyteti mbetet një sajt i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, por është edhe në listën e vendeve të rrezikuara. Labirinti i rrugicave po i dorëzohet ngadalë kohës. Fragmente suvaje të gdhendur rrin ende të kapura pas kornizave të shtrembëruara të dyerve dhe shtigje të ngushta guri kalojnë pranë mureve, ku kaligrafia është zbehur në pluhur. Në obore të fshehta, disa shkolla ende mësojnë Kuranin në çati me qethe palme, këndimi i tyre i butë duke u ngritur mbi rënimin e qetë. Në ato çaste, duket sikur koha paloset mbi veten. E tashmja tretet në të kaluarën, kur llampat dridheshin mbi të njëjtat mure suvaj dhe zërat jehonin nëpër këto rrugica. Zabidi ndihet më pak i shkretuar dhe më shumë si i pezulluar në heshtje, sikur urtësia që dikur ruante ende përshprit brenda mureve të çara, duke pritur një mendje të gatshme të dëgjoj. Sheshi i vjetër i pazarit, tani pothuajse bosh, mban ende shenja tregtie. Zgavra të zbehura në mure kurueshin erza, hijet e strehave që dikur mbronin dietar dhe tregtar. Heshtja këtu nuk është zbrazëti, por një palimpsest shekujsh. Këtu mbetet një e vërtet që nuk venitet. Dienia
nuk humbet kurrë plotësisht. Ajo zbehet vetëm kur ata që kanë për detyrë ta ruajnë, lejojnë jehonat e kujtesës të rrëshqasin në harrest të qetë. Dhe kështu Zaidi mbeti, jo më qyteti i gjallë që ishte, por si një dorëshkrim i brisht, i gdhendur në baltë, që përshprit se urtësia nuk fshihet nga koha, vetëm pret ata që dinë të lexojnë heshtjen e saj. Nëse në Zabid dienia mund të harrohet, atëherë në Abihudi na kujton se besimi nuk zhduket vërtet. Lart mbi luginat e Hadramautit, ku toka ngrihet në shkëmbinj dhe era nuk pushon kurrë, një faltore e bardhë rrie vetmuar dhe e kapur pas shpatit. Jo madhështore, jo e zhurmshme, por gjithmonë aty. Kjo është faltoria e Nabi Hudit. Këtu thonë se prehet profeti Hud, njeriu që pralajmëroi popullin e Adit dhe emri të cilit jeton në Kur'an. Rrëfimi është i lashtë, aq i lashtë sa rrëshqet mes shkrimit dhe rërës, por besimi ka qëndruar. Çdo vit, pelegrinët vijnë këtu duke ecur qindra kilometra nëpër toka të zhveshura. Ngjiten në përshpatin zbathur, disa lënë gur, disa qajnë. Vendi nuk ofron luks, vetëm një varr të thjesht, të puthur nga gëlqerja e bardhë. Kupola e tij ka dritën e fundit, si një jehon e diellit që po shuhet. Vetëm një shkallë ngushtë, një shteg guri i gdhendur dhe një heshtja që thellë sa dëgjon frymën ende. Edhe kur s'ka askënd pranë, duket i mbushur me nderim, me kujtesë, me diçka më të vjetër se koha. Gjatë pelegrinazhit vjetor, familjen ngrenë çadra të thjeshta përgjatë dyshemes së luginës, duke ndezur zjarret të vegjël që ndriçojnë përballë shkëmbijve të errët. Lutjet ngjiten në ajrin e natës, përzihen me erën, derisa gjithë shpatet kumëzhin me përkushtim. Tregtar vinë me ujë, hurma dhe temjan. Zërat e tyre përhapen në përshtigje guri, duke kujtuar rrugët e lashta të tregtisë që dikur kalonin nëpër Hadramaut. Në agim, rrezet e para godasin kupolën e bardhë, duke kthyer për pak çaste në një fener që shihet nga larg. Jo si shenjë pushteti, por si shenjë këmbëngulje. Askush nuk e di me siguri nëse profeti Hud është varrosur këtu. Dhe ndoshta, kjo s'është thelbi. Në vende si ky, besimi nuk kërkon prova, thjesht afrohu dhe ndjej shenjtërinë e kësaj hapësire. Ndoshta ajo që ka rëndësi nuk është çfarë fshihet në ngur, por çfarë ende lëviz mbi ta. Në veri të San'as, aty ku kodrat fillojnë të palosen dhe era flet me tone më të freskëta, një pallat ngrihet, jo pra një shkëmbi, por prej vetë tij. Ky është Dar al-Hajar, pallati i shkëmbit, një strehë verore mbretërore e ndërtuar në shekullin e 18, edhe pse guri poshtë tij ka mbajtur histori shumë më të vjetra. Ai nuk rri mbi një shkëmb, ai është shkëmbi, një strukturë 5 katëshe, e gdhendur dhe e grumbulluar mbi një shtyllë gjigante guri. Sikur mali të ishte ndalur dhe të kishte zgjedhur të bëhej arkitekturë. Nga larg, brezi duket si fantazi, dritare me harqe, balkone të skalitura dhe terraca që derdhen drejt e nga shkëmbi i zhveshur. Afrohu dhe e kupton, kjo s'është vetëm bukuri, është zgjuarsi, forma e krijuar nga nevoja dhe funksioni, e gdhendur jo për shfaqje, por për mbijetesë, e ndërtuar me gur të ndërthur dhe me ujë burimi që rrjedh në përboshtin e saj. Dar al-Hajari u mendua të freskoj ajrin dhe të qetësoj shpirtin. Një kryevepër e projektimit pasiv, shumë përpara se termi të ekzistonte. Brenda, shkallët spirale ngjiten lart si vena në përgur. Çdo nivel zbulon një ritëm të ri drite e hije, sikur koha të ngadalsoj për të admiruar. Çdo kthes, çdo korridor, çdo zgavër e gdhendur flet për ekuilibër mes nxehtësisë dhe dritës, mes heshtjes dhe frymës. Dar al-Hajari nuk është thjesht pallat mbretërish, por një kujtesë e gdhendur në tokë. Një kujtesë se fuqia e vërtet s'ka gjithmonë nevojë të flasë, ndonjëherë mjafton të jetë e përjetshme. Legjendat thonë se shkëmbi konsideroi i shenjtë shumë përpara se të ngrijej pallati, dhe në takimesh të lashta, thelutjesh të përshpëritura.
Të ndërtohesh mbi të nuk ishte akt dominance, por vazhdimësie, duke endur praninë mbretërore në diçka tashmë të nderuar. Edhe sot, burimi i pallatit u jep ujë banorëve. Provë se Dar al-Haxhari kur nuk ishte vetëm streh verore, por një vijë jete, një oazë, një streh e gdhendur në gur. I parë përballë kodrave duket më pak si ndërtesë dhe më shumë si vegim. Një pallat i lindur nga shkëmbi, që duron si shkëmbi dhe që është i destinuar t'i mbijetojë atyre që dikur sunduan brenda tij. Në mbi 2286 metra mbi nivelin e detit, mbi një pllaj ku ajri hollohet, Sanna ngrihet si një ëndër e gdhendur në balt, gur dhe kujtesë. Nga lart, një qytet okër dhe gëlqere, si buk me xhenxhefil e formuar nga shekujt. Çdo çati është një thirrje e qetë, çdo rrugicë një varg i gjallë. Ky është një nga qytetet më të vjetra të banuara vazhdimisht në tokë, por nuk e klith moshën e vet. E vesh në heshtje, në dritaret me xham të njollosur që shpërndajnë dritën e mëngjesit. Në modelet delikate të gipsit që i qëndisin fasadat si qëndisje, arkitektura e tij është e veçantë. Shtëpi shumëkaqe prej tulle të pjekur dhe guri vulkanik, të kufizuara me gëlqere të bardhë, të vendosura krah për krah si një bibliotek shpirtrash të vjetër. Çdo ndërtesë duket sikur anon pak për brenda, si pleq që mblidhen për të ndarë rrëfime në një qiell me ngjyrë bakri të djegur. Koha këtu lëviz ndryshe, jo përpara, por jashtë, në rreth, në ezan, në gota kafeje me era që kalojnë dorë më dorë. Të ecësh nëpër Sanna nuk është thjesht vetëm të lëvizësh në hapësirë, por të kalosh nëpër shtresa kujtese, ende të ngrohta, ende jehuese në mure. Edhe kur jeta moderne afrohet e shtyn për brenda, qyteti i vjetër mbetet, sepse këtu historia jeton në mure, në dritare, në përshëndetje të përshpëritura përtej rrugicave të ngushta. Ajo jeton me të shkuarën, jo si diçka e largët, por si një prani që lëviz qetë në përpraqe dhe ngrihet çdo mëngjes bashkë me lutjen. Nga minaret, të gjata e të holla, ezani lundron mbi çati, endet në përxhamat shumë ngjyrash, derisa qyteti duket sikur merr frym në të njëjtin ritëm me njerëzit e vet. Brenda shtëpive të vjetra, dyert prej drurit të gdhendur fshehin oborret të freskëta, ku brimet pikojnë dhe hardhit gjiten drejt dritës, duke u dhënë familjeve një oazë privat në zemër të qytetit. Edhe sot, pavarësisht luftrave dhe furtunave të ndryshimit, Sanna e mban identitetin e saj të paprekur. Ai qëndron një vetëm si thesar i UNESCO-s, por si qytet i gjallë. Një vend ku e shkuara nuk flen në rënoja, por ecën hapur pranë së tashmes. Në një qytet të formuar nga balta dhe kujtesa, një ndërtesë duket se dëgjon më fort jehonat e kohës. Në zemrën e qetë të Sannas, aty ku rrugët ngushtohen dhe hijet rinë pezull, ngrihet një xhami aq e vjetër, sa duket e gdhendur në kujtesën e vetë qytetit. Kjo është xhamia e madhe e Sannas, që besohet jetë ndërtuar në shekullin e 7, gjatë jetës së profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me të. Edhe nëse datat mjegullohen në legjend, gurët kanë mbajtur mend. Nuk ka shkëlqim këtu, as ar, as minare gjigande që të sundojnë qiellin. Vetëm mure të zbardhura, harqe të buta, dhe një qetësi aq e plot sa edhe drita ecën lehtë. Rrezet rrëshqasin përmes rjetëzimeve prej drurit të gdhendur, duke prekur faqe më të vjetra se perandorit. Dorëshkrime kuranore të shkruara me dorë, të ruajtura në një bibliotek ku pergameni përdridhet si qethe të thara dhe shkrimi zbehet në frym. Brenda nuk ndihen kalimin e kohës, përkundrazi, ajo rri pezull në lëmimin e dyshemeve prej guri, të konsumuar nga 1000 vjet lutje në ajrin e palëvizur mes recitimeve, në mënyrën se si besimtarët lëvizin, jo me nxitim, por me kujtim. Xhamia e madhe nuk u mendua për madhështi. Ai u mendua të zgjas, të mbaj shekujt me forcë të qetë, të ruaj shejtërinë e saj të brendshme. Dhe ndoshta, kjo është fuqia e saj e heshtur. Nuk ngrihet për të bërë monument. Ajo qëndron si e palëvizshme
sikur dëgjon çdo lutje të përshpëritur në hapësirën e shekujve. Këtu Zoti nuk është në shkëlqim, por në qetësi, jo i shpallur me fjalë, por i ndier në heshtjen për brenda. Legjendat tregojnë se fragmente nga Kuranët më të hershëm të ruajtur këtu u fshehën në vetë muret dhe u rizbuluan rastësisht shekuj më vonë. Sikur ndërtesa të zgjidhte vetë kur t'i zbulonte sekretet. Në nënharqet e saj kanë kaluar dietar, mistik dhe udhëtar, emrat e tyre të zbehur prej kohësh. Por hapat e tyre kanë mbetur, të gdhendur në gur, të lëmuar nga përkushtimi. Kjo xhami nuk është thjesht një vend ku hyn, por një vend ku ndesh një heshtje që e çon shpirtin drejt nderimit. Dhe pas më shumë se 1000 vitesh, xhamia e madhe e Sannas mbetet ajo që ishte menduar të ishte, jo simbol pushteti, por en lutje, ku heshtja flet më fort se guri. Në një qytet ku minaret formojnë qiellin dhe ezani përcakton ritmin e çdo dite, pakush do të priste një gjurmë të krishtërimit të lashtë të fshehur nën pluhur. Kisha Al-Kalis, një emër që sot është pothuajse i humbur, por dikur shqiptohej me nderim, si një sekret tepër i shenjtë për t'u harruar, u ndërtua në shekullin e 6 në sundimin etiopian. Ajo ishte menduar të ishte katedralja më e madhe e gjithë Arabisë Jugore. Mermeri u soll nga Konstantinopoja. Mozaikët shëndrisnin si yje në tavan. Disa thoshin se rivalizonte vetë kishat e Bizantit, por koha s'ka të preferuar, dhe besimi, ashtu si perandorit, zhvendoset. Sot, pak gjë nga Alkalia ka mbetur mbi tokë, fragmente, një hark i thyer, copa guri, jehona e kryqeve greke të gdhendura zbehtas në Suva. Por nën tokë, arkeologët kanë zbuluar kujtesën, dysheme mozaiku, motive lutjesh, xham me ngjyra, ende i kapur pas hijes. Sikur bukuria e vendosur këtu të mos pranonte të ikte krejt. Udhëtarët e së kaluarës shkruanin për madhështinë e saj, tyr të veshura me ar dhe llamba që digjeshin pa pushim, duke mbushur atë me dritë të pandërprerë. Për ta, Alkalia nuk ishte thjesht kish, por shenjë se besimi mund të rrezatojë edhe nga zemra e shkretëtirës. Në një tokë kaq të përkufizuar nga Islami, ekzistenca e kësaj kishe duket thuajse mit, por ishte reale. Dhe për një çast të shkurtër ishte madhështore, një shtëpi adhurimi që u ngrit para se minaret të ngriheshin, që këmboi para se ezani të jetonte për herë të parë në Sanna. Sot këtu nuk mbahen më shërbesa, as temjan, as himne. Vetë heshtja është liturgjia e saj e fundit, si një këngë mungese që ende rezonon në përgurët e thyer. Edhe në rënim, hapësira ndihet të shenjtëruar, jo për një besim të vetëm, por për idenë e të shenjtës vetë. Në heshtje, ajo që mbetet nuk është besimi në konflikt, por jehona e diçkaje më të lashtë, se besimi ka shumë forma. Dhe nga njëherë, rënojat e një besimi nuk e fshin kujtesën, por e zgjerojnë horizontin e saj, duke na kujtuar se Sanna, dikur, ishte një kryqëzim për kushtimi, dhe se e shenjta ka qenë gjithmonë më e madhe se një zë i vetëm. Nga një ishull i çuditshëm deri në zemrën e Sanas, udhëtimi nëpër Yemen nuk është vetëm lëvizje në hartë, por edhe udhëtim përmes kujtesës, besimit dhe fuqisë së mbijetesës. Nëse çdo tokë është një përshpëritje, Jemeni është kori i kohës, i ulët, i thellë dhe pafund. Nëse keni arritur deri në këtë pikë të videos, abononi në kanalin ton, duke klikuar butonin subscribe së bashku me butonin e ziles, për të parë më shumë video të tilla, dhe si gjithmonë, faleminderit për shikimin.